Cilësia e tregtarit është kur thëmë se e të rathën dikan, nuk ka mundësi ai që e të rathën Allahun me të rathu dhe njerion. Po du me përmend edhe një element, cilësia e tregtarit të mirë është ai që e falë peskot namazit. O gjo, namazit dhe tregtia, namazit largon prej punëve të këqijave, namazit largon prej tradhtijës, namazit të largon prej mashtrimit, namazit të filtron pasurin tënde, namazit të pastron edhe në ditën e kiametit ki me dalë faqebartë. Ka musliman që thire zoni, edhe qka ban, nuk vjen me falë namazin përshka këtë rektijës. Allah o thot, ja ju helledhina amenu, la tulhikum amwalukum, wa la auladukum an dhikrillah, wa men jef'al dhalika, fa ulaika humul khasirun. O ju që kini besuar Allahun, mos ju shmang juve tregtia po pasuria nga të përmendurit e Zotit. E namazi është përmendja, është dhikër me Allahun që jenë lidhje. Dhe namazi është garancë inna salate tenha anil fahsha. Namazi është garancë që të largon nga veprat e këqija. Prandaj ti vllai i dashur, qofse don edhe mallin tan me pas halal, fale namazin se pasuria jote pa namaz nuk mund mu kon halal. Prandaj namazi ta mundson edhe ta pastron edhe jetën tënde edhe mallin tënd. Namazi është filter i gjunoheve tua, është filter i jetës dhe gjunoheve tua dhe është faqebarsi në ditën e kiametit. Namazi është wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ata që kanë frikë Allahun dhe falin namazin, Allahu do t'ja çel rrugën dhe do t'i jap rrezik pika se pret. Ai që ngan bas dynjas dhe e lën namazin, ai ka frikë më shumë dynjan se sa Allahun. Ndërsa krijues i jetës dhe vdekjes është Allahu dhe ne me vetes në marrmi kur gjë përveç se veprat e mira që i bën në këtë botë. Prandaj mos duat namazi tregtia shkak për largimin e namazit tan. Se nëse ti largohesh prej namazit, atëherë ke mu bot rathar. Atër kimi bo mashtrus, atër kimi mashtru të tjerët dhe nuk kimi pas bereqet në këtë bot nga mali jot.